Ja. Vërtet gjuha e trupit të Albës që ka pëlqim për Ludën. Jo. Po, na Jo, mas pari fare. Alba, kur i arti në fillim, ki majtë shumë qëndrim, edhe s'ki Po. dash me pas as një kontakt Takt. Se kam qenë me e një mashkull, lidhme. a, dorën me nxja Ka Kam qenë qenë të e lidhme. S'ke qenë i lidhme kurrë. E çu Kam po qenë e ish? lidhme. Jo, s'je kon, let's Kam be honest. qenë. Edhe fakti që ti u Kam largove nga Kam qenë e stiqi. lidhme. S'je kon. Po, Nëse edhe unë pas Whatever, hajde. tek e kon, s'tek e kon, okej. po. Mandej, do me thonë ti ki majtë fortes, a din qëndres o vlla një muj dit. Kur ka ardhë Ludo, Ludo, erdh drita. Për tri, Për tri ditën ditë. e për tri ditë, edhe kjo do me thonë masanej, do aksione që i ka bo, o shkon me largu vëmendjen. Se u plotua ton. një muaj që kisha vendosur Alba, kush Alba, vetes ti do time për sene i ki marrëdhënien bo, që ti kisha. do sene i ki bo, qatë shumë rave në sy, sa që e vrejt edhe veten që mu nuk e kam mundesh me nal veten të për mos me e shpreh pëlqimin ndaj Ludës, sa që Po, po, ata din edhe tana e bota. nisi edhe Ludën të e bo pak kështu. Po, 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 po. Jo, jo, Ej, tash edhe, e, a keni? Do të thonë ja nisi të fol Edhe foton teme ka qitë aty të të E, a keni një edhe foton teme ka qitë të shtrati. jo, s'është e vërtet. Ama come on, look at Ludën, sa Brad Pitt. A Ludo, kush të ka qetë Ky sot? Brad Pitt, Po. Brad Pitt i ka sy të blu. Po leti. Edhe s'ka më sen keqe këto. 5.000 euro pi jep Labi me flajtën në natë me ta. Unë ja bona tri pyetje. A mo veç me flet? A, a, a O, të dhjetmi. pëlqen dikush këtu? Po. Tha ju. Thash, a kish mujt me të pëlqy dikush? Tha ju. Thash, ti shmi kon veç na banor. Po, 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 Ku gjë but jashme. Lodrimi e ka Po, po, veç na. Lodrimi e ka pa, e ka e ka analizu A kishe mujt perfekt me pas situacionin. Dyq. dikan? Tha ju. Tha, bro. Ja bona tri pyetje, keti kështu S'ka indirekt. sen po- keqe. Sot keqe. Gjyqërisht do kisha ngel gjithë jetën. Ka Na absolut asnjë nga kur gjë këto. të keqe, thjesht ë, lëshoje egon, mos e Po jo mos është ego, ja, të tregoj edhe diçka tjetër tani. Po, Ky nuk është me logjik, ky nuk është mashkulli që mua më pëlqen. Pse? Se ky në të njëjtën kohë me gjithë femrat ledha. As jo, rano, po. Logjik, ky nuk është mashkulli që që të pëlqen, po ka një Si kam përka, respektu. Se din o vlla, A e nuk preti e tu din. gënje. Me respektu asë një femër që u kam afru, e kam afru në herë në femër si mas Ore, ti. edhe Jo, ke nisi u asnjë. bësh masazh tjera. Sa ajo është s'nesht është na ja. Jo. Çe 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 çe. çe. Tash një mashkull që merret me tjera duke i bë masazh, edhe Ja që i s'ka bo përqafon, masazh. e i lën ato nuk Mos s'kam interes për gënje. një mashkull. Do me Mos thonë, ti gënje. Si ka tregosh pak xheloze. Mos gënje. Jo, flas me logjik. Mos se gënje. Jo, s'është jo, ky jo, jo, jo. Mos gënje. Nëse nuk Po, tani për flas me Lodën, nuk ja cek logjik. që i bën masazhe kështu Qa ti ashtu? pengon. Ka ndodhur para Për shkak se se me të mia, vëmendjen jo. prej Lodës e don veç ti me Mos pas, jo gënje. tjera. Jo, jo, s'është ashtu. Sa që ashtu të? Mashkulli që do jetë me mua, nuk do ketë vëmendje te femrat të tjera. Mos gënje. Po e ke Si kam bërë, prek, a si kam... Benitës i ka shpërthy fustani, gjoksi i ka dalë, ti ke Tani, vazhdo akoma u të dok mirë. komentosh. U dok mirë. Mirë, vazhdo. Si? Jo, kur... E e pse dollë që u dok tje keq? Valla, mos më pëlqen. Eliona u dok keq? Vetë publiku. Na. Mos bani be edhe jo që shtu prej natit po falni. Nuk ka lidhje muhabeti nati këtu, se ne veti kemi dhënë vlerësimet. Po flasim për ty që i fut gjithë femrat në një Eliona, Dolgje, ti, Ti je edhe mashkulli Benit... që shkon gjithë femrat Rano i është, përqafon, rano është, gjithë rano femrat i është, lën rano ato. është, rano është, rano. Për këtë I po ki, ani i ki flasim. videot, i ki videot. Mirë, i kemi. Kur? E kam pa unë duke i bë masazh tjera. Ja, s'ka bë masazh kur distancë, veç aty 2 sekonda nashta. Benitës, Dolces, Ja, ja, Kenis. Dolce s'kam prek kur. Edhe m'ja bë masazh dhe bajnë arsye ti, po sa çashtu. Gabim je rano. Po pra këtë po them. unë. Gënjeshtar, Me gënjeshtar. logjikën time, Gënjy, nuk më pëlqen kur një gënjy, mashkull i tillë që ju afrohet gënjy, gjithave ashtu. gënjy, Kaq. gënjeshtër, gënjeshtër, gënjeshtër. Ludo u sjell me gjithë femrat e Bigut, shumë me respekt, normal na i parqafim se është na shoqënisht na këto po, po kur Ja, far Ludo, djene Ludo s'ka ka mas pak njënë. syri, po shkon majtë, s'ka pak, a din. Ja kur. A din, po, po, po. po. Me kanë, po Ja, në njërë ja, jam. ja, Po ja, maj me ja. kanë? Pse te Ha, kërcimi Ja, Benitës si unë e do mendoj syt? që po. Benita, kur kërceja dit, e ka Je po ky çmend, ka vallai, psullu ty kon më film. zot. A Je ke çmend, film? Je çmend. Edhe jam çmend se kërcej mirë. Po, po, je çmend. e. Edhe As e ka guxoj mu meritu- çmend? E ka meritu me Me fitu. Lëndrimin, janë konë dytë që janë konë top. Edhe Lëndrimi ka, e ka, e ka bo fënë. Prandaj thash, me logjikën time, mu s'pëlqejnë meshkuj që i hapin sytë e femrat e tjera. A Është kam shumë kam e drejt mi thjeshtë. hap sytë. Nëse, nëse është mos ky është katolik, mu kur musliman katër gratë ka. Ore nuk më intereson. Ka drejt. Alba, Na- Katolik na tash e kena tre. Alba shefe, kurse tre gratë tjera nër Albës. Ja, ja. Në derexhim të Albës. Ama problemi është Alba një ditë të njëra, një ditë të njëra dhe ku. Kur tjetë unë kam nisa për një milion, Merë me nuk dy kam shtëpia, edhe fare. Ludo, dy shtëpia, shtëpi tjera. dy gratë për shembull, Alba dhe një tjetër. Për shembull, supozojmë thojza. Edhe tash ki po vjen prej punës, edhe dalin dy palë fëmijë. Mi. Babia po vjen te na, ata babi po vjen ky ku kemi shku? Këtë dhimbje është e njëjtë. Kjo, jo, mi pasë O, në prit, katër... ku dush me shku? Ke dy shpia, dy palë gra, dy palë fëmi, edhe tash, ti po vjen prej punës i lodhur, cing, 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 po vjen del fëmija, çika aty. Babi, ajde te na, atje djali, babi, ajde te na, prej grues tjetër. Ku shkon ti? Shumë interesant. Kjo të tri gratë i kish çu për spital. Ose me bo si babgjyshi jem, dy gra me një vend. Ai ka pos dy gra dhe gjenda. Pa dashje, gratë tjera dë shkaktohen një problem aq të thellë shëndetësor nga detergjentët që i kanë konsumuar se diku. A me pos dy palë ndryshme kështu veç a veç është shumë problem. Jo, më qa është ky muhabet gruaja dytë, Jo, gruaja mërë, ka tretë, Kosovë sa gruaja dush. katërt. Po Jo, që jam të Kosovë. thomë, është problem dhe që thonë... Kosovë ka sa dush, Çdo vallai. jam i maj tri gra, mor. Gruas, gruas përveç kushteve Ani maj materiale shlaverka. financiare duhet A edhe ki kushtin drejt, ja? emocional. Jo, unë Po s'ka- unë kurrë nuk feja ime ngopem më lejon, nga po nuk mashkulli e bëj. im, edhe nuk Janë do mund shkoj femra te A don mashkulli gruan, im. a? Janë do A femra don që gruan? nuk dojnë. A dush Dojnë gruan vetëm tonë? kushte A don? financiare. Jo, jam i lumtur me gruan. Ama shife, unë si Alba, A mos si moshë, në rast se unë s'më unë plotëson kam qef emocionalisht, ka emocionalisht. si të shkoje te gruaja e Normal. dytë, se s'më ka plotësu mua akoma kushtet që i kërkoj unë. Dhe unë nuk plotësohem kurrë emocionalisht derisa të vdes nuk ngopem. Unë të thash, Sa për informacion. unë thash, informata duhet më konë këto. Këto informatat i morëm, mos. Kjo të du që s'pi morëm informatat, na e, kuptu? Që mos shkoj te Ne, gruaja e ku, dytë, ku. tretë dhe e katërt. Hajde tash ti Po e po flasim për gruan e dytë, tretë dhe katërt. Supozojmë Po, Ardit i shihesh martum, që je supozojmë Ardit i super martum me dy gra. Dy par dy par fëmija. Super xheloz. Dy shtëpia. O, o, Jo, Toni. dy shtëpia. O, Alba, qenë- po ju vesi për Arditin bre. Dy par dy shtëpia. Tash po vjen prej punës i lodhur Arditi. Uf. Çfarë je? Natën e mirë, faleminderit tu tung, ciao ciao. E tash po vjen Arditi, edhe po i shtëpi, po del vajza. Babi ajde te na, atje djali në shtëpi tjetër te na. Ku dush me shku ti? Dy par Do i fëmijë. dal një unë te dritarja. Me një shtëpi. Po qysh me një shtëpi, dy shtëpi ti i ke ndru. Nuk ka lidhje, i kisha kombinacion. Qysh më Ata po dalin dy parë shtëpi, o babi ti Deri s'di në ku me ora shku. 12 natës, Unë të kisha thonë mas zgjedh mirë ti ktheu fëmijët i kafe ti shofa. arri. Do shta me gratë s'unë isha marrë bashkollaj, a Varet fëmijët i kisha bërë orari. një vend. Varet orari. Deri 12 natës gjithë fëmijët me i pa me Jo, radhë, fëmijët pas i kisha 12 bo me një natës vend. duhet zgjidh dhe Jo, shtëpi be. për të flejt. Pi 10 Ore deri Toni, 12, pi e 12 martume deri kam 2. qenë. Jo be. Unë, Aha. ai dhe shoqet e mia A ke ngushta, qenë me marrë dy gra? udhtim, pushime, gjë, nuk e kam problem Jo. fare. Mos fet pa lidhje, bre. Ama në po momentin them, që mu një Arditi. shoqja im shfaq vetëm jo, një jo, shenjë. s'po puna. Fëmijë ko që, kë fëmijë ko që me pas. Unë e fshi. Valla nga çka lista. çka çka të pjek, çka të pjek një herë dielli. Unë shumë vështirë e kam me të besu. S'di pse. Fakte Sa janë. fëmijë ki që mi pas atë ditë? A më xhelozia s'është e keqe kanë. Unë me shoqet e mia ngushta Ja, me part, ish tre po. partnerin tim plazh. Tre. Sa vjet keni të Udhëtime. martume? 5. 5 vjet. Ti ke qenë e martuar? Po, 5 vite. Po më ki thonë dje, par dje të ka dalë prej A grues. ki Ty më dosh kuptoj. me bo fëmijë? Shumë. Ama fazën kur isha unë e martume, isha duke bërë akoma A e kone martume ti? Po, Sa vjet? 5. Po e tha kjo. Kjo e tha par dje 19 tha, me e doli. 24. I doli po unë e kuptova. I doli prej A i grues ko- se tha a e i- kone a i- a martuar. i mërzit ku i do? Maqedonia, po. Si? A i mërzit ku i do? Shumë. I den se ke. Se Po ka pse shumë nda? probleme. Ego. Edhe pak ego. Ishte mashkull i parë joti? Po, ka qenë i pari. Edhe në lidhje edhe në çdo gjë. Ku ke I njëftu? Maqedonisë? Në universitet. Po. O ti I komunës universitet. tonë. Kur s'kemi harru? Si? Kur s'do të harrosh? Jo, e kam harru, për një muaj e kam harru. E ki harru, ama emrit ti që është i pari, kur s'do të harrosh? A, më dëgjoj. A, kujtosh ti të parën? Se kujtoj se kam nxjerr mësime. Prof, a kujtosh ti të parën? Po që sa po i kujtohet. Po pra, ama jo ndjesi. Unë për një muaj fal prindërve që i kam pas vend psikologu. Fal aftësisë time për Hajde se një sa i harru vjetër, gjëra dhe si e? fal orientimit të Zot. Me kur e kam 14 pa vjet, pas ti një gati. muaj, Pasha Zot, 5 vite bashkë kur e kam pa pas një muaj, I unë nuk kam madhi. ndje as një ndjenjë malli, as mërzie, as inati, as hakmarrje, as mallkimi. Total Dhe ka këtu e qenë kam me lidhje me vërtetu, këtë 5 vjet, a? am, gjashtë me lidhje. Më fal, një pyetje e fundit. Po. A ki qenë nuse e bukur? E di sa më gjilos. Unë e shife, u thellun aq shumë problemet se ishim me tradita shumë vjetra si merja parasysh. U thellu aq shumë problemi i xhelozisë grave sa që unë nisa edhe vitin e fundit, nga këtu deri këtu vishesha gjër, kupton? Edhe pra më bonin, ti edhe kështu dukesh bukur. Ore i thoja ça të bëj më që më ndaloni, e kupton? Se problemi i grave doli pasaj te Bëni burrat, fshat, ishin a? burrat që i pranonin muhabetet e grave dhe përcilleshte muhabeti edhe gjërat, u kriju një problem shumë i madh. Edhe ai ishte vetë person që ndikoi nga opinioni njerëzve, edhe pse pastaj në fund, pasi ziheshim e nxirrnim gjithë keqen, ja bënte di që Alba ti ke drejt. Vitin e fundit u bëra aq ke edhe 5 vite prindërit e mi s'kan ditë asgjë. Kur kam marrë vesh prindërit e mi në krye 5 viteve problem.